Thotë që baba jot u konë shumë një kuzhinier i mirë. Po thotë që është shumë i gëzueshëm që prapë e kena çel dyqanin ton. E di që pse është i lumtur shqipe, se kena me shku gjithë me blete kjo edhe s'kena ku me shku ti tërkon, se e pas ka baba jam diçka. Fup, me ka ngu kej paret me merr. Po thotë që merri senet që i kum lon për babën tën. Faleminderit shumë, kalosh mirë, kalosh mirë, Sinan. Sinan po ta lu emrin, ti e ki emrin Sinan. Sinan. Hajde shkojna, shqipe, se më rrej baba më vanu. Që, good job, o, faleminderit. Okej, po thot që heki senet pi buksit edhe nisja me gatu. Super, që në senet që ku kanë konë mrena, shqipe, të kojshia. Hajde. Super. U, këtu mro. Dejsh aty se s'bjen është ta. Tash po shkojna me call. Kena me shku të menuja, shqipe, edhe tash këtë simple kebab plate, do me thonë veç kebab, shqipe, kena me ndreq. Edhe po thot qysh.